Do të kemi të një dy mjekë që ne të nëjë tregojnë pak në fakt të cikusht si të dhe janë njohës të sistemi të shëndetësor, madje dhe njërë për tërjo vëdhe mjek e këti emisione, por në për gjitha një mjekë që pavarësisht karriere së sukses jashtë, në betet fakti që është një mjekë e jona i larguar. Êshtë vërtet, kemi tuftuar zotin Besnik Jakaj, mjek sekretar për shëndetësin në LSI dhe Aurora Dolenberg, mjek në Gjermani Federata e Mjekve Shqiptar në Europë për shëndetje dyve, që kemi. Për shëndetje, për shëndetje, për shëndetje, Mimë gjithë më shërë dhe të letë të fillojme me, me një shënim, letë themi, zonja Dolenberg, Ka aqë shumë mjekë shqiptarë në për Europë, sa ka lindu nevojave të vetiu të bët dhe një federatë? Ti këllon pak si vatra në <laughs> fillim të shekullit të këlluarë? është vërtet që deri në vitin 2021, bashkimi e vërpjan të deri në 3.600 mjek të cilët punojnë dhe jetojnë në, në bëndet të ndryshme të Europës dhe kuptojt me një numër të tilë ka ishtë lartë të lindë automatikisht dhe misioni që t'i njofësh dhe t'i rjetëzosh këto mjek. Në fakt, Besnik, për të futur në kontekst në lidhje me letemi të dëna Qipra më të fundit të këti raporti, qëfar do të thotë kërë raport Nëse, për shumë, një person në një zonë të largët periferike ka një problem urgent shëndetsor, a ka shanse për shpëtuar jetën apo jo? Në fakt, ky raport i kësaj organizate, por dhe të raporte të vazhdueshme prej 5-6 vitesh të gjitha institucioneve ndërkomtare që merën me matjen e indikatorve kryesore në sistemet shëndetsore, Shqiprin e rendisin fatkesisht vendin e fundit në Evropë dhe më gjërë, në gjithë indikatorët thelbësor në sistemet shëndetësore. ë Kjo është pyetja juaj është thelbësore, mungesa e aksesit të njerëzve në nevojë në sistemin shëndetësor. ë Për fatin ton të keq ne kemi parë gjatë pandemisë problematikat që i kemi thën edhe me ju disa herë, por ë ata, të cilët kanë grabitur, mund ta them me plot gojen fondet publike të sistemit shëndetsor, në përmes koncensioneve, nuk u trajtuan në Shqipëri. Dhe media ju e i ka dhënë me emra me mbi emra. Por të këthemi të problemi që sot ka Shqipëria madhor në drejtim të sistemit shëndetsor dhe të perspektives shëndetësore a fat gjatë të qytetarve të vendit tonë. Ky alarm që ngrejnë institucionet e ndryshme në dërkomtare, është një alarm a fat gjatë për shëndetin e qytetarve shqiptarë. Kjo është një problem shumë i malë. Të ndëruar gazetarë, e, Dori dhe Flavio, e, dhe dëgjusit tuaj, unë prej vitesh kam qenë aktiv dhe kam pas pozicionet drejtuse për shkak të punve që kam bërë të profesionit, jam i specializuar në nefrologi e njofë sistemin shëndetësor shumë mirë në mënyrë qelizore për hirtës vërtetës. Por duke qenë dhe një vend i vogël, ne kemi njohje të gjithë kolegët mes njëri tjetrit prej vitesh. Dua t'ju t'u jap një një statistikë një element. ë mm -hmm. uh, prej ë uh, deri para 15 vjetëve ka pas 4-5 mjek të larguar nga Shqipëria. ë uh, 2 mjek personalitete kanë qenë në Gjermani si doktor Kastrati, doktor Ndre Pepa. Ka pas uh, 2-3 mjek të larguar në mbretërinë e bashkuar edhe në në Amerikën Kanada, por numri i tyre ka qenë shumë i ulët. Fatkeqësisht, 5-6 vitet e fundit kemi një hemorragji të plotë të profesionistëve të shëndetësisë, që thelbësorët dhe kryesorët janë mjekët, por jo më pak janë infermierët, laborantët dhe në të dhënat e fundit që citua ju tek tek raporti, kanë filluar të largohen dhe farmacistët dhe stomatologët. Edhe stomatologët. Kjo është një problem madhor edhe stomatologët. Kjo është një problem madhor në sistemin shëndetësor, presidenti me të drejtë ka ngritur shqetësimin, por është një shqetësim alarm, është sinjal sot e gjithë shoqëria, forcat politike. Por dhe qytetarët, nëse nuk reagojnë sa më shpejt, dhe sa të shpejt të reagojmë, realisht dëmi është bërë shumë i madh por duhet të frenojmë hemoragjin dhe të përpichemi të krijojmë kushte për të këthyër profesionistët tanë që janë larguar. Do tjetë pak e përstikë, kjo për po kemi adi... parasyshe dhe kushtet në cilat ata janë larguar, nëse më më kuptoni ju... pak, zoti aga. Pa tjetër, ju e dini shumë mirë, fatkeqësisht kolegja, doktoresha, e njef, po themi, Gjermanin, sistemin Gjerman, por edhe në përmes kontakteve që kanë më, më kujtove atë të, të vatrës një, një sh, në shekullin e galuar, E, sepse qytetarët edhe profesionistë ndryshëm kur largohen nga vendi krijojnë kontakte me njëri tjetrin, po themi shkëmbejnin informacione Pikesh, tuk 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 edhe dhe për këtë. Po kujtojmë kurioz, ndaloj pak në Sëm Leonit zoti do të dia nga no, doktoresha Aurora, në fakt është më tepër kuriozitet, nuk ka asgjë statistikore, po me siguri aty do të jetë edhe një far formë e vërteta. Nga gjithë rëfimet, besoj, keni kontaktuar, keni forur, flisni edhe me mjekë që janë ende këtu. Cilat janë padrecit më të mëdha që janë të atila sa e bëndi këtë lërë një karriere, një investim vjetra vjeqar dhe të mbledhë plashkat dhe të marrë rrugët. Pak të nga historitë që keni të gjurë, cilat kanë qenë ato më, më, më të rënditëse, më, më për të shënuar është vërtet që faktorët janë të shumë të faktikish, Flavio, por pjesëta me madhe kolegi që bashdojnë të jetojnë në Shqipëri në moment që ku largohen, do të shpesh që ata kontaktojnë dhe federatën dhe kërkojnë një bështetje për të gjetur një vënd pune, po i quajmë në Gjermani, cili për shtatet profesionali, nivellit tyre profesionali, sepse pjesëta me madhe kanë bërë tashmë karjerë dhe nuk duan të fillojnë nga zerua në Gjermani, shtu që ne jemi bështetës të mirë në këtë lojfaze të fillimit të punës në, në Gjermani dhe në, nga intervistimet e shumta që kemi me këto mjek koleg, ata tregojnë që në rend të parë nuk qëndron ajo e përfolura um, ekonomia pra rrogat shqiptare, por uh, ndonjë pjesa më e madhe e tyre referojnë për një emigrim dhe njërë social, sepse presioni që ata kanë si mjek për të ushtruar profesionin e tyre në kushtet që shoqëria gjithmonë bën një rezistencë shumë të lartë, ndonjëherë bëhet agresive ndaj ndaj figurës e figurës së mjekut ajo është ndonjëherë faktor i vendimtar që uh, që mjeku thotë uh, nuk e rezistoi dot më këtij këtij presioni uh, patjetër që rroga mbetet një një faktor shumë shumë i rëndësishëm sepse uh, koeficienti i një rroge në Shqipëri uh, Europë ose Gjermani specifikisht është pak të 1 me 5, kështu që uh, nuk mund të themi që uh, është pak i rëndësishëm, por uh, e çuditshme është që një pjesë të tyre shkojnë për të siguruar të ardhme në fëmive, të sigurojnë eksistencën e tyre dhe mos të kemë frikë që vëndin e punës mund të ndryshoj nga viti në vitë dhe nuk kanë asë garanci për të ardhme në tyre. Sot jaka, si pas shifrave të fundit, në fakt të viteve të fundit, duke të qartazis që e, në Shqipëri nuk u ofrojt shërbimi shëndetësor një pjesët të madhe të popullësit dhe asaj pjesët që mbetet u ofrojt shkele shko pikrish për shkak të largimit të mjekve dhe infermjerve. Në kushtet jash zakonshme, se qeveria ka marrë masat të tjera, për shumë u kemi masat për saktimin e qmimit të naftës e tjera et tjera, a duhet marrë një mas urgjente edhe për mos e, e mjekve nga Shqipëria? Nuk ndoshta, e ti ndoshta vendosur, duhet vendosur një kontrat për mos largimin 5 vjetë pas marjes e diplomës, apo gjërat të tila, pra duhet ndaluar daluar në këtë kushtë si të tjerë A i bonus i vjetër që premtuon për ata që shkënë për dhete? Sepse po shkojmë drejt një situate të për të vështirë. Sigurisht dhe... që qeveria duhet të marri masa të meni hershme për krimin. Shiko, unë kam thënë dhe shumë herë tjera. Duhet kuptojmë disa element që përmendi kolegja Dëllëmberg, por e, e, është paga, janë kushtet e punës. Kushtet e punës, në qëfë se mjeku, Kemi dhe një mentalitet si popullësie, du të kuptojme. Unë shikoj që përplasën mjekët me pacientët, me qytetarët, duke i fajsuar për probleme që nuk janë të mjekutërë. Shkoj në spital pacientët, qytetarët, dhe thonë pëse nuk ka barna, pëse nuk ka kushte spitalore, pëse janë të probleme. Ato probleme nuk i ka mjeku. Pra, përveç pagës, që është paga me ullë në kontinent e mjekëve shqiptarë, dhe personelit shëndetësor shqiptar, se nuk dua të të diferencoj fare infermieret sepse janë shërbim shëndetësor i mirëfillt dhe shumë i rëndësishëm, që duhet të dy bashkë mjeku dhe infermierit japin shërbimin cilësor, profesional pacientit, e, kushtet e punës dhe menaxhimi i sistemit, drejtimi i sistemit, sepse shikoni ne kemi qendër spitalore universitare. Prioritet kryesor kanë koordinatorët e partisë në qendrën spitalore, në qendrën e vetme pothuajse terciare studimore, kërkimore, shkencore në në CSUT. Ë një element shumë i rëndësishëm që kolegja më kupton në në Gjermani dhe në vende të tjera jo vetëm Gjermani, ë mbështetja për kërkimin shkencor. Ne prej vitesh nuk kemi asnjë fond të alokuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit për kërkimin shkencor në sistemin shëndetësor. Koncensionet kanë shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm. Okej, okay, pse koncensionet? E pare janë marë para janë marrë para e Ministrisë së janë kaluar të këtë 2-3 persona privat, pra është grabitje pasër, vjedhje pasër, por kemi problemin me koncensionin e laboratorve. Që ti të bësh një studim shkencor, një kërkim për një smunje, për një problematik, për një grup pacientë është të caktuar, ti do bësh një numër të caktuar analiza, shdo argjosh një kote të caktuar, do kesh nevoj për një mbështetje e, infrastrukturore, pra si që janë analizat laboratorike dhe analizat të ndryshme radiologike, e, për diagnostikim dhe për të bërë studimet duhet të mbështetesh dhe financiarisht. Kemi një element tjetër shumë thelbësor që kjo i qonë të gjitha bashkë, këto që po citojmë më lartë, që në largimin e mjekve. Mm -hmm. Paga e specializantve, që një mjek të specializot në një, një deg të caktuar kardiologi, endokrinologi, nefrologi, radiologi, kirurgi, apo kardiokirurgi, minimalisht, duhet një studim bazik 4 vjeqar në, në, në vendin tonë. Në kushtet ku ti duhet jeshtë i supportuar nga pedagogët e fakultetit mjekësis, që njëkosisht janë mjek primar në, në repartit e tyre, në shërbimet e tyre, dhe janë dhe pedagogët dhe duhet kje një kohë të caktuar, të dedikuar për specializantet për ti përgaditur ata në këtë profesion dhe në këtë sektor. Por e dini ju që 90% e tyre, nuk marrin as një pagë dhe kjo nuk ndodh në as një vend të botës, në as një vend, në as vend të Evropës dhe të botës ndoshta. Sepse ka mbaruar fakultetin e mjekësisë, është fakulteti më i meksis, gjatë dhe investimi më i gjatë akademik që bën një njeri e, në në drejtim të vetes. E, në moshën 23-24 vjeçë merr specializimin mm -hmm. dhe në atë moshë ti krijon familje, ti ke nevojë për të ardhur dhe specializantët tan, mjekët e rinj që bëjnë specializimin nuk paguhen. Kjo është e jashtë zakonshme, kjo është dhe e gjithë këto element kanë quar në këte hemoragji dramatike që i ka do vendit tonë, por kush është problemi? Ore të gjithë mjek dhe informirë, dhe gjenë ndyrën për tjetuar dhe për të mbijetuar në këto raste, sepse emi grimi në këto kushte nuk është, askush nuk e merë nga dëshira dhe nga qefi, se i cili ka dëshirë të kthej familje se vendit ti investimin që ka bërë për të që e ka shkulluar për aqë vite, dhe të jetë në vendin e tij por nga halli e gjen zgjidhjen kush është problemi problemi është shërbim shëndetësor i munguar për qytetarët shqiptar dhe ke keç mjekim keç diagnostikim dhe humjet e jetës ke viktima me me plot kuptimin e fjalës por është shumë dramatike ta thuash ë eh? me, me mirë kuptoni që që ndjehem shumë keç kur i, i citoj këto konstatime tashmë të bëra publike por është një alarm soshol që duhet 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 të merren masa për të ndërhyr në përmirësimin e sistemit shëndetësor dhe në përmirësimin e kushteve dhe pagave të personelit shëndetësor në mënyrë që të ofrojmë një shërbim shëndetësor normal. Absolutisht. Ndërkohë, sipas statistikave të publikuara vetë për Shqipërinë, nëse e ke shtëpin 1 orë 30 minuta larg kardiologut më të afërt, je ak, automatikisht i vdekur. Por ndërkohë zona Dolenberg, pavarësisht situatës makabër, dhe besoj se pak paksa më të mirë në Europë nga gjithë mjekët që janë rishtar në federatën tua, cilat do duhet ishin kërkesat dhe kushtet që ata të riktheshin, besoj ndryshe nga rast juaj që keni e, një qasje tjetër, le themi ndaj Gjermanis, flasë për këto që kanë ardhur me familjen, apo janë endhe pa ustabilizuar plotësisht, cilat do tishin mënyra e arsujet për të rikëthyrë? Faktik ishë një përtojmë të gjitha pikave që trajtoj dhe kolegi Agaj, sepse janë pikat të cilat edhe para 10 vjetësh, para më shumë se sa 10 vjetësh, unë kam emigruar në vetin 2010, pra janë përthuese 12 jetë tashmë, dhe këto pika kanë qënë atjera aktuale dhe vazhdojnë të mbeten aktuale, Duhet të themi për hirtë të vërtetës si ka paso një rritje rogësh nga para 12 vjetës dheri tani, pra janë dy fishuar në disa rase si pas disa specializime dheri të tre fishuar për kushtet shqiptare rogat, kështë që këtë një vërtetë pozitiv, por gjithës e si kjo brain drain, pra largimi i trurit shqiptar, nuk po arrije të të stopohet, gjë që me të vërtet është një një shënjë që, që nuk duhet të neglizhuar, ma dhja dhe vetë, bashkimi e Europian kanë dalë me shumë projekte, ku dhe në si federat jemi kandidatë dhe kemi aplikuar për të marrë këto projekte për të gjetur tashmë mundësin atë të kundur të asaj që unë personalisht para 10 vjetës e kam startuar uh, sepse kam jam dërbrezi parë zoti Agaj i cili është ka eshme uh, larguar për Kermanis uh, dhe uh, uh, jam dërbrezi parë që i kam monitoruar të gjitha ato mjek të cilë tashmë kam bërë një karjerë, nuk janë vetëm ato personalitetet që kanë në qënë para 30 vjetës që kanë emigruar në base në kon e viteve në 10, por me të vërtet tani po shtojnë gjithë një më tepër personalitete shkencëtar shqiptar në të gjithë Evropën dhe sidomos edhe si të në Gjermani. Ëm, um, po të kemi këna. Po, Kjo për kjo jemi shumë mirë që uh, mundësia e mjekve është rritur që ata të shkojnë një ashtetit dhe të bëjnë një eksperiencë të tyre të, të marrë një uri, por tër pjytja është se si këtë të akthim për sëri në Shqipëri. Pra, tendenca e kundër e asaj që, që unë uh, vete kam statuar para 12 vjetë është tani për përpishemi të kundërtën, sepse është me të përtet një fatë kejsi e cila do, do ketë një pasoja a për breza me radhë në Shqipëri. Um, Dërë pikat kërëstore që që përmëndi dhe kolegu është pikërisht ajo edukimi në vazhdim të diplomuarit si mjek në nënkuptojnë që ti të marrësh një specializim i cili duhet të ketë edhe një suport ekonomik, sepse uh, mjekët pa tjetër kanë familje dhe jetën e tyre dhe nuk mund të jenë as kota të lira dhe as me roka shumë të ulta. Këtu në Gjermani në dryshë nga Shqipëria pa tjetër që spitalet luftojnë që të gjenë specializant të mirë i paguaj me roka shumë të larta dhe vetëm e vetëm që ti mbajnë. Pra është të tendenca komplet e kundër që këtu shteti që vjetësh pa vënë specializimi apo të ketë konkurs specializimi këtu është është prej prej shumë shumë vitesh e pa imagjinueshme që mjeku të vërtetojë diçka tjetër përveç se diplomës së tij dhe të ketë mundsinë të startojë specializimin patjetër që në klinikat universitare dhe mundësia për doktoratura dhe punime shkencore është gjithmonë e dhën, patjetër me sakrifikë, me sakrifica shtesë, nuk diskutohet, por mundësia është gjithmonë e pranishme, kështu që do thoya që specialistimet të cilat ka nevoj, si do mos Shqipria dhe që do i ndjej në vitet në, në vazhdim, do jenë ato më pikante, si që është dhe kolegu nefrolog, shumë, reumatologët, pneumologët, pra në ato specializime që janë veçanërishti që të gjata dhe që përkojnë edhe një investim nga ana e shtetit për të nëzirë këta me të vërtet të kualifikuar dhe që të jenë të pavarur pa ndime në një mjeku, krye mjeku ose të një të shefi të departamenti që t'a bëjnë qoftë një operacion të zemrës, qoftë një kateter të zemrës, apo edhe diagnostika, intervencionet të cilat janë veçanë të komplikuara. Po ndërkohë jemi në një situatë alarmante prej shumë prej shumë vitesh. Nëse gjërat do të vazhdojnë kështu, atëherë në, në qëfar situatet do të ndodhemi pas fare pak kohësh? Pyjete për të dy kjo. Normalisht, situata është gja shumë dramatike për sa i përket shërbimi që ndetsore. Se gjithë këtë diskutim që bëjmë, po themi që tjetë e kuptushme për të në situaj, nuk është për t'ju qajtë halin mjekve dhe shumë, por është problemi është për të uh, evidentuar problemin dramatik që po i ndodh qytetarëve shqiptar me nevojën për shërbim shëndetësor dhe me mungesë. Në fakt, të shqypt, më fal, më fal, më pres kjo është një qytetar shqiptar. Kjo është një le të themi një, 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 një situatë shumë e rëndë për qytetarët shqiptar, si shqiptar siç po e thoni ju, dhe një kusht për t'u larguar nga Shqipëria të gjithë pjesa tjetër e mbetur, pra, më kusht më tepër problemi mjekëve. Është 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 po ta shikosh në një në kënd vështrim duket si një politikë mirë e shpopullimit. Sepse nëse nuk ke shërbim shëndetësor një nga arsyet më madhore për tu larguar është kjo. ë ju e thatë cituat e citoi Flavio që ë sa kohë të duhet të shkosh te kardiologu, ke parasysh që një numër i madh i shërbimeve, pra po flasin i specialiteteve të ndryshme në rajone nuk janë. Në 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 rrethet e largëta siç janë po themi përmeti, Puka, Hasi, Delvina e shumë shumë qytete të tjera nuk i kanë këto Librazh është këto më larg se ç'duket nga shërbimet shëndetësore. Jan të gjitha rrethet jashtë mbulimit me shërbime të specialiteteve të ndryshme dhe është një problem thelbësor. Shiko, duhet të kuptojmë një gjë, ne kemi kemi ndjekur në gjithë institucionet që masin indikatorët shëndetësor, Shqipëria është renditur vendi me i dobët në Evropë e në rajon, për menaxhimin e pandemisë. Kryeministri, Ministri i Shëndetësisë dalin e mburrën e kur kanë në një krizë në sektor tjetër apo ndonjë problem, thon siç kemi përballuar dhe pandeminë. Kjo është të jesh i papërgjegjshëm, të tallesh në mënyrë kriminale me shëndetin e me jetët e humbra të qytetarëve shqiptar. Dhe kjo pastaj të duket si një politikë mirfill të popullimit fillimisht për të larguar ata që kanë mundësi dhe kanë mundësi punësimi kapacitet e ndërtojnë të ardhme në gjdo vend të botës, se se i cili mjek dhe infirmier e gjen punën, e gjen mundësin për të integruar dhe për të punuar, por kush do t'i rëfroj shërbimin qytetarve shqiptar, e aqë më te për qytetarve shqiptar në nevojë, se një grupit saktuar njerëzish që i citova më lartë, kanë Sigur. mundësin dhe kanë akses ti për zxedhin mjeket dhe ta marrin shërbimin shëndetësor dhe në Shqipëri, por që në shumicën e rasteve vetën e tyre dhe familjarët e tyre i trajtojnë jashtë Shqipëris. Kjo është një një alarm sos për hir të se e citova disa herë duhet cituar, ë duhet të ndërgjegjësohemi sh si shoqëri, klasa politike, qytetar, intelektual, profesionistët e ndryshëm duhet të bashkohen në këtë qendrim për të marrë masa dhe për të nëzirë vendin nga kjo loj krize, sepse vërtet është e jashtë zakonshme dhe problemi është nuk nëzirët asë për një muaj, asë për gjashtë muaj, asë për një vita, du të kuptojmë, donë politika të mirë filta stimuluse për të ndaluar pikë se pari hemoragjin e largimit të bluzave të bardha, e pastaj për të shpresuar në rikëthimin e një piese të tyre, të por që jetë a vazhdojnë për gjithë për ditë përgatitën për e e dalin një këtëri, por duhet në mënyrë emergjente për të kryuar kushtet e punës dhe të jetesis në vendin tonë, por dhe të, të, të karrieres profesionale dhe të krimi të kushtetve të studimeve e kërkimeve shkendësore për të imbështetur mjekët e talentuar në sektor të ndryshëm. Absolutisht, absolutisht. E kanë të shira për, për, të, për të ndjekur edukimin në vazhdim dhe për të mbrojtur grada shkencore, dizertacionet të ndryshme, këto kushte duhet të kryohen nga shteti, sepse e gjitha bje në dëmë të shëndetit të qytetarve shqipa. Pa janë disa që nuk do i kënë kur dhe nuk do kënë kur probleme ata tipa që do e trokisnin që do e trokisnin pandemit. Këtojt, kur kishtë vizita kërë ministrës në përbot, mjekët të thenin kur izin, të ne do e trokisnin. Okej, fatkesisht, dhe kolegta, janë kesh përdorur, e kemi pak në genin ton, është për të ardhur keq, por ndodha ajo rëndom. Ë uh, dua të them një gjë që në në grupin tim që kam un jam diplomuar në vitin 1998, ë uh, grupi i vogël që ishim prej 6 vetave, të gjithë uh, morëm uh, specializim se ishte një një garë vështirë për të marrë specializimin. ë uh, fatkeqësisht nga grupi i vogël nga 6 veta jam vetëm unë në Shqipëri. Një është në Kanada, një kolege tjetër është në Amerikë shumë e realizuar, shefen Chicago dhe e, e reumatologjis, e, një në Gjermani, edhe kja është shumë, shumë dramatike. Absolutisht. Dolenberg, fjale fundit e fundit është e juaja, ndaj, peshojnë pak njërë. Në base për të dhëmë pak optimizim të këtë kë, dramat e shumë të shqiptare në njëherë, unë do doja që të soja që um, një sirje i bëhet jo vetëm qeverisë, ku bëhet fjalë për ndryshime afa gjata të gjëndjes së sistemi të shëndetsor të kushteve të punës e mjekve, por gjithashtu të ashtu një sirje do i qoja madje edhe shëqërisë civile, se kundër në dy gjitha shtetet e vërpjane dhe shëqatat dhe ojë e lua një rol të rëndësishëm në regullimin e, e raporteve të, të, të fenomeneve negative, Kështu që në qovë se ne si federat kemi marë për që diasporën e mjekve ta këthim dhe ta bëjmë sa më të atraktive Shqipërin, në Kosovën ose dhe ma që një prantaj vëndeve Shqipëfolse, të njëtë një, të një të vënd vlen edhe për shoqatat të ndryshme mjekësore o jë të profileve të ndryshme që përsëri të kontribojnë në mënyrë të tjelë që uh, këtë që thamë e migrim ju vetëm e ekonomik po dhe social të ta reduktojmë dheri në basën e një të ardhme të afrëm të stopohet, sëpse ës Greqin, si, pun, si Greqia ka një koficient më të lartë të për, për mjek për numër banorës, pra e ka pëthuaj se 4 mjek për një mjë banor, nëse Shqipëria e ka një mjek për një mjë banor, pra mos të themi që, që nuk mundemi, sepse edhe në kushtet e njash me fqinjë tanë, kanë raportet të tira shumë hermet të favorshme dhe duke qënë se numri mjekve për banor është dhe indikatorit cilësisë se jetës së qytetarit në atë vënd atër duhet të themi që me zëtë lartë që niveli i cilësi se jetës në Shqipëri duhet të rritet dhe këtu mjekësia ka një rol vendimtar. Për këtë pik, por dhe për në bashkimin e Europian dhe shumë um, uh, vendimet të rëndësishme përsa i përket jetës e shqiptarëve në total. Kështu që unë do thoja që um, si kundër unë këtë verë do vi në Shqipëri dhe do bëj një shëbim tre javor në një institucion publik shqiptar, uh, do inkurajoja të gjithë kolegët e mi që janë në diaspor, uh, të cilët të kemë mëmësi që të sakrifikojnë base pushimet të tyre vjetore, jetën e tyre familjare dhe të vinë të shohin që andosë në Shqipëri, që andosë në Kosovë, dhe pse jo, ti motivojnë shumë specializantë që kanë ikur të kthehen për sëri. Ju jo, falenderit shumë të dyve. Falenderit dhe punë të mbarë. Falenderit ju, jo. ditë të mbarë. Mirën pafte,